Jam rrugës për Bajnc, Drenicës, nga transportuar plagosi prej anës Amej Malishive se pagarushi se e ku ka vdekje në Verë Dorako me 3 aprill para 26 vjetë. Autobusi Abedin Gojupit, i cili ka 4 ditë mas rënjes së tonit e micit, e Handiut, e Bektishit, e Nezirit, e kalon djalin 6 muaj. Po qef mi ata hu. Sa bërlogën e paskën gradë. Jo lumt. Me grofci i Jakub Krasniqit dhe i Shaban Shalës dhe i Bedri Shalës. Tani Tërdefci. Se rrugës tjetër, jo prej Drenasit me dalë. Për me po natyrë ma shumë, tash jem Tërdec. Është fërtita Demaku këngëtarja që t'i fshati ajo, ka mujt me ngatru me grofs. Se di sakte cilët fshat. Është koha ma mire. Kom është përfitim Dorakun. Një ditë pasën veri, djalajës tjetër ka dhek në Kleçk. U varros. Jam Bajnc edhe drejtën shtëpit ka merr lekut ku ka vdek dëshmorin në Verë Doraku pas jo plagos në Bërdelan. Gazmen Elshonin se kem sajtë besimin se kisha falënderuar Fatmir Kiçinen që e organizu vëdhimin.
gjojnë shtëpi këta tash është plak. Sa vjeti ki po tash? Mos vetë, dhe Zotit mi mot. shumë. Njën nga shtëpit që ka pas plagosur është shtëpia e Pacës Kamer Lekut, këtu kanë qenë mod 11 gazmini që i ka incizu. Në këtot ka deken vejoj, Pacë Kamer? Në qëto, në qëto. Qëtë shpi. Jem Banjës Drenicës. Po ju dalim tim me sa kemi mundësi. Ishtë në reti përvecimin Dëvërdëlan, prej Dëvërdëlanit në Shkoz, edhe aty kemi pas udhëtime të ashpër me amikun, gjallë aty. Unë jem plagosur në fshatin Dëvërdëlan, aty nuk kemi desh me leju forca sërbe t'in, ju kemi najt kashin ato mundësitë tonë, armë që kemi pas, sa kemi mujt dene atë moment kërë në plagos, kom qenë përbalë shkallit, edhe s'kom desh me shuë, s'bashku me shokë, me komandantin e kompanisë.